Në Ditën Ndërkombëtare të Grave, 8 marsin, shumë figura publike kanë zgjedhur të shprehin dashurinë dhe mirënjohjen për gratë më të rëndësishme në jetën e tyre. Mes tyre ishte edhe këngëtari i njohur Blero, i cili këtë ditë të veçantë ia kushtoi nënës së tij. Përmes një postimi në rrjetet sociale, ai ndau një urim të ndjerë që preku zemrat e shumë ndjekësve. Këngëtari publikoi një mesazh të thjeshtë, por plot emocion, ku shkroi, Urime 8 Marsi nënë, duke treguar edhe një herë lidhjen e fortë dhe respektin e madh që ka për të. Postimi i tij u prit me shumë reagime pozitive nga fansat, të cilët e përgëzuan për këtë gjest të bukur. Në komentet e shumta, ndjekësit shprehën vlerësim për fjalët e tij, duke shkruar mesazhe si, Sa bukur kur një djalë nderon nënën e tij, urime për nënën, ajo është gjithmonë bekimi më i madh dhe respekt për këtë urim kaq të sinqertë. Shumë prej tyre e panë këtë postim si një kujtesë të bukur për rëndësinë që ka figura e nënës në jetën e secilit. Në një ditë si 8 marsi, gjeste të tilla të vogla, por plot dashuri tregojnë se sa e rëndësishme është të vlerësojmë dhe respektojmë nënat tona. Sepse në fund të fundit, nëna është personi që na qëndron pranë në çdo hap të jetës, ndaj dashuria dhe mirënjohja për të duhet të shprehen jo vetëm në një ditë feste, por çdo ditë.